Fitim Ramaboja, ku që thëtë kur se kom pas tjarë punën e gjugjit edhe ma gjugjit. Pse nuk shifen me satelita e me këtë shkencë e teknologji që e kem na. Gjithashtu si është e mundur ata mu konë për brenda në tokë të jetu kur dihet prej hadithës se ata janë prej bive të ademit. Gjithashtu me shkencë dihet shumë kjartë se gjdo gjallesë që jetën brenda tokës apo në thelsi detit nuk kanë sy apo shisat shikimit, sepse sy në vitën mi pas, sepse aty si dilli. Tri pika, fitimi, kanot, fitim. A përshem për kjo qifti fitimi sa i meshëm e sa inteligent është. Ja, ta gjëlarë dogmatik kanë me pas problem me qiftin e fitimi, sepse përshemull fitimi nuk i pranën prallat e tila. Edhe fitimin me prallat e tila veç e qëtë feje, se feje nuk e shtetë. Kur po thëmë du të më reformu islami, du të më reformu këto broshullat të prallat e këty në gjëlarët që i ka dhëne për mimbera, nuk kom faj. Se fitimi është që musliman, besimtar, dënë me pranu, po logjika e ti, pregaditit e ti intelektuale, truni ti s'ja pranën broshullat e tila, jo që s'ja pranën ati, po s'ni pranën asë mu. Që zotit që një mas pari, broshullat e tila nuk përmenën Kur'an. Kush janë gjugji dhe ma gjugji? A janë njerëz, a janë UFO? Fitimi po thotë nëse gjugji dhe ma gjugji janë prej pasardhëve të ademit. Një transmitim tjetër janë prej pasardhëve të Nuhut, një transmitim tjetër thotë janë kriju vish prej ademit pa avën, pa evën, pa havën. Po që shënë kriju, është një transmitim i Ka'b el-Ahbarit, gjugji dhe ma gjugji, Jogu ose Magogu, ja Gogu ose Magogu, një popoj që kanë jetu përpara. Një transmitim para më në i Ka'b el-Ahbari, thot, ata kanë rjedhë veç prej Ademit, panon heq, e në kryu, qysh panon heq, cilës nëmë. Disa kanë thonë, gjugje ma gjugje janë 36 metrat gatë, kanë gjatësi gjërësit madhe, bile bile, qaqë broshkulla, karë dhe gogët e magogët, disa prej broshkullave janë, që i kanë vesh qesh mdhaj, sa që njeri mundet me më fjetë një njënin vesh tina, me veshën tjetër më ullusin me qepe, me ergon. Ku janë Gogu dhe Magogu? Ku janë sot Gogu dhe Magogu? Nëse po thëtë fitimi, e ta hatë ata haqëllarë ose talebet dhije që nga përsjelin, duhet me ju përgjegjë pytjeve të fitimit. Nëse penda e gjugjit dhe ma gjugjit, nuk është hap, ata që nga në brendësi të kores tokës, se shumë djetarë, muslimon, thojnë ata halajen mrena në tokë, edhe pak para kiametit kanë në dalë. E ki po si kur dalin ato pletat prej kosherës, edhe shperhapen. Atëhere, pytja fitimit është, që shka mundësi të jetojnë, të shqehen, pin ujtë, martohen, preja se i kohë dheri mësat. Me jetu mrena në tokë. Njerëz nëse ka kanë bibive të ademit, ose bibive të nuhut, atëherë që shko mundësi. Nëse penda aty në është të mshelë, në të mëhonat apo jetaj ka ndërësin, po qysh nëse nuk i prek reze adilit ata, qysh zhvillohen ata, qysh ka mundësi në konë gjashën me njerin, e mu zhvillu pa pas dil aty, me jetu në tokë mrena. Kjo është, si pas fitimit të shkencës bashkura, është absurde. E nëse penda aty në, pa, qenë nga një farë dige, e ki po ato digat e mdhaja që ndërtohen për me prit ujtë, ujtë e lumit që është ndërtohet e diga e madhe, naltë është e qelle. Nëse penda e gjugjit dhe ma gjugjit naltë, kjo ka e qelle, po e thjesht është sikur një muri që ja o ka rrethu e dhull ka nejnë në kohën e ti, edhe po i kap ka rezi adilir, e kështu kanë thonë disa djetarë islam, atër pse nuk ku ka shku nërmen, për shembull atyne, gjatë gjithë kësaj kohë me ndërtu një shkallë, edhe me qita aty, edhe me kalu me shkallë, se me lift. Nëse nuk mundem me ndërtu një shkallë, atëherë qysh mundem me i mbyt këtë njerëzimin, pasën ku farë teknologjie, me shëgjeta, me shtiza, dojmë me luftu e bumën për thamurë, së da. Qysh kanë me triumfu e ndaj njerëzimit me shtiza, shëgjeta? Me një automat të ose me më të relezi kur ke. Nësat Amerika, Rusia, shtetet e forta,
që kanë orm, kanë orm laserike, kanë raketa balistike, kanë raketa sofistikuar. Qysh pas kanë, ndërsa hadithet që flasin për Jaxhuxhin, Maxhuxhin, thonë ata bojnë kërdin tokë. Qysh kanë më bo kërdin tokë me shigjet ashtisa. Qënimi i 450 vjetë, mos më mujtë me hapë një birë, me dalë aty. Nëse ko ka hapë në kohën e profetit Muhammed birë aty në qikash, kanë mujtë me hapë dhe qikash. Aje që ja u ka marru dhul karneni këtë mur, aje që dhe gjash ka marruhet, ajo dhe prishet me lehtësi. Që shpas ka pas mënsi dhul karneni mi ja marru, qa që forë, sa që ata mos më mujtë me marru, me thëj bre kishin kri. Jo, kure kanë kri, nuk thëjnë në shala, se ja ju mshelet. Po shoq, me inshallah nuk ndërlidhen veprat e kriminalëve. Qafirët pa inshallah i kanë mytën po i mysin sa të kësaj ditë musliman të ketë njerëzimin. A nuk është çështë vëllazë të ndërru? Thuni se sigi mirë. Pyetjet e tilla janë që bëhen për një njeri të logjikshëm. Fitimi është mbi dyne. Fitimi po thotë, nëse i kem zbulu, pse nuk shkojmë aty, nëse NASA, njerëzimi sa civilizimi me këtë teknologji kanë zhvilluar, pse nuk shkojnë aty te dera? Aty në mjaft gjithë bumë me përthamor dhe mu përfundua çështja aty në. Me shpëtu njerëzimi prej këtij sherrit. Hajde, pse? Jo, se kanë zhvilluar ala, që s'ka mundësi mu zhvilluar ala, kur njerëzit për zhvilluar në fund galaktike atje që ka, s'pëdin që ka në tukë. Satelita, qatë mjetët teknologjike, din, gjdo porët tokës, që ka ka mrena. Espo din, nëse ka mrena në aty krijesa tjera, që kjo është absurde, për alishtë s'ka heqë, po atë nëse këto hadithë dhe gëjdoni janë sakta. Disa kanë thonë që jenë konë tatartë. Mirë, nëse ka kanë konë tatartë, atërë pa s'ka përfundu që është i aty në. Ka mënë si dalin në një popull tjetër, në pak para kiametit, si kur tatartë. Edhe bojnë kërdina në tokë, sepse fjala gjuhë gjithë dhe ma gjuhë gjuhë se është. Gjuhë se është, do më thonë, fjala gjuhë, e gjeje, u gjuhë, je gjuhë, me gjuhë, je gjuhë, o gjuhë, ja gjuhë, qka është gjuhë? Gjuhë, e gjeje, u gjuhë, nëse i hapë të fjallor të gjuhë sarabe, Unë në shpinë tam i kom 50 fjalorave të gjuhës arabe, prej aty në klasejve dhe i të këta bashkohorë. E gjonë që fjala u gjagjë, atë gjeje u gjuhë, e ka kuptimin afshi i zjamit. Ose mund është me kuptue edhe ajo shtrëngata e valve të detit, ajo fortuna e furishme kur djenë dhe të fshinë për bara, që ka? Gjuhësisht mund është me thonë e ka vërshue, mund e gje e dhalimu, e ka vërshu zulumqari, mund ka bo kërdi dhe zulum ma. Raghib el Asfahani librin e tij që po e shihni, që unë kam para vetit, për fjalën e gjuç edhe ma gjuç ka thonë janë çujt kështu, këta popull janë çujt me këtë emër sepse domi i tyre, zullumi i tyre kur ata dalin është zjam, domethënë çka të shohin përpara e shkrin, domethënë e fshin përpara, çfarë të qysh zjami i madh, qka të shepër para djek, edhe pjek. Dëmëhon, edhe si mas gjuhtarve, matë njohër, edhe lingvistikve, matë shumë, edhe Arab, gjuhgje dhe ma gjuhgje, si pas Kur'anit, se përmenë gjuhgje dhe ma gjuhgje në Kur'an, po kush janë ata? Gojdhona që i të gjuhgje, edhe që i të gjani, nuk janë të vërteta. Pra, gjuhgje dhe ma gjuhgje, me dy fjallë, më zgjatëm shumë, sepse edhe për gjuhgje dhe ma gjuhgje, kemë me fuel tamë, në shala, një akushtu një gjerat, janë një popull, gjuhgji është udhëheqësi i tyre, zullumqar, me gjuhgji është ushtria e tina, kanë jetuar në kohën e dhulkarnejnit, dhulkarnejni ka qenë një një sundimtar i drejt, që i ka bërë tri udhëtimet në dha në tokë në kohën e ti, një udhëtim lindje, një udhëtim përëndim, edhe një udhëtim më honë kahërusia, aty e ka gjithë një popull të prapametën
Zotë Kornelia për ty në ka kuptu që këta jënë popull i shkret që i e gjugji dhe ma gjugji për i bënë zullum. Edhe ka dashë mi u dalë Zotë Zotë Kornelia, para me no, sëndimtari i drejtë, edhe nëse s'ka kur farë interesi për një popull i dvorfën, ka dashë që drejtësia Zotit me arnë vend edhe për i delë Zotë këty në këti popull i dvorfën. Edhe e gjugje ma gjugje thash i vishen, ja u vjelëshin pasonin, ja u vjelëshin kafsh, ja u vjelëshin pëmët, ja u vjelëshin, ja u hajshin të mirënat. Edhe dhullë karnelin përdo një mu. Përmendet në kaptinën kef, rikun ka gjysa kaptins, sëria dhullë karnelit, lezani ajetet. Këtu në këtë kaptin përmendet edhe e gjugje ma gjugje. Edhe dhullë karnelin ja u ka ndërtua mes këti popullit edhe gjugjit e ma gjugjit e ka bo një mur. Nuk i ka shti mëra në krejt, po e ka bo një mur. Edhe ata nuk e kanë te kalu këta, këtë murin, edhe kaq. Ma nuk i ka shti mëra në tokë që shtojnë disa. Nuk një pende ka ndërtuar, në mund një mur, mes tina dhe tina që për para në përëndërit e në vëndës ata që lëzini sërin, ja, më ndërtimi i murit, që që është për shumë sëtë muri kinez, është bo me qëllim që më mbrojt shteti prej armiqve. Edhe kur ja ka ndërtu këtë murin, në mund këta tani me lehtësi jë mbrojt prej zullumit tyne, edhe jë kanë shpetu prej gjamës tyne. Pra, je gjugji ma gjugji në konë disa njerëz kriminell, zëllëmqarë që kanë jetue në kohën e vjetër e që kanë pas damin e madhë. Unë gjugji dhe ma gjugji ka mënësi që quhen, njën qujtë për shkak, me këtë emen, ose për shkak të mund kuptimit që ata kanë bëha dhe Zoti ka qujtë me qëtë emen që ata kanë mëritu, ose thjesht ka qenë një fis që vetë vetën e vete ka qujtë me këtë emen. Edhe prisi ti ka qenë ja gjugji, o gjugji, edhe ma gjugji. Nuk është e vërtetë që janë dvogëlin kon gjugji dvogëli, jo, s'ka të bëjë fjala gjugj, o me gjugj me gjugjet, edhe ma gjugjet njerëzit e vogëli, nuk ka të bëjë me këta. Pra, mundet me konë si fjallë, ja gjugje ma gjugj, thjesht një simbol që personifikon gjdo popullë zëllimqarë, edhe popujt zullumqar që do të vinë para kiametit, nëse bojnë zullume tipit tillë, domthonë shkatrojnë, domthonë me armë bërthamore, me armë zjarret, artileri zjarret, shkatrojnë domthonë njerëzit e pafajshëm edhe ata, Kurani i quhet gjyç edhe maxhyç, edhe si duket do të dalin edhe para kiametit, do të bojnë kërdi domthonë zullumqar të tillë, që Kurani i quhet një ajet tjetër, je gjyç o maxhyç dalin para kiametit. Ose janë je gjyç edhe maxhyç. I kohës Dhul Karnejnit, kur do të hinë gjehenem, do të dënohen me dënim dhemshëm, ose po fletë për je gjithë që ma gjithë që do të vinë para kiametit, do të bojnë shkatrimin në tokë, edhe ata i pretë dënimi, që ashtu që shi, mon Allah, do të i dënoj je gjithë të parë. Mon, mundët këto ajetet e surës Enbiya, nështë po flasin për je gjithë të ma gjithë dënimin e ty në gjehenem, që do të kenë ata po flet për ata Dhul Karnejn ose e gjithë në mazhush që do dalin para kiametit dhe do duhen kërdi, Allah i ka qytë me këtë amen për shkak të kuptimit pra. Më nuk ka të bëj me njerës që ditëshem që jetojnë dyku mërana në tokë, s'ka të bëj kjo në Kur'an sështë. Jo, nuk bëj dhona që i ka nërë pej Izraelitve, nuk i atribujnë profetit Muhammed broshullat e tila. E gjugje ma gjugje, përmenën në Bibel, quhen dhe mëhonat, është quajt si pas Biblës, gjdo popull që e lëftën, popullin e Zotit është quajt je gjyqje dhe ma gjyqje, a përshen edhe si pas Biblës, dhe mëhonat, nuk po fletë për UFO, asë nuk po fletë për krijesat që dishme, që jetojnë mëra në tokë, po fletë për ushtri që kanë altileri dhe përdorin armë zjarta që i shkatrojnë njerëzit e pafajshëm. Gjuhësisht, quhen me gjyqje, ndërsa kryetari i tyre gjyqje. Mund ja gjuç o gjuç gjuçi gjuç kryetari i tyre me gjuç ushtria e gjuçit. E hadithi la ilaha illa Allah wailul lil arab min sharri qad iqtarab
La ilahe illallah, ka thonë profeti Muhammed, ditë ka dalë i friksume dhe ka thotë, ah, mirë për popullin, ah, mirë Arab për shërin që është afru, sot është hap penda e Gjugjit edhe ma Gjugjit që ka që dhe ka bo me gishë si shto. Hadithja është në Buhari edhe në Muslim. Mos gabofsha hadithin e transmiton Zejnebja, gruaja e profetit Muhammed. Mos gabofsha, nëse zgaboj. Në këtë hadith i thotë ja Rasulullah, a ke më shkatru na në mesin tonë ka me pas burra të mirë? Thotë po, nëse jam mund e keqja. Ky hadith, nëse fjala vjen profeti me të vërtetë e ka thonë, atë cilë kuptimi i këtij hadithi mundet të më kuptoj edhe për tokë, mos më dhon konotacion të qiellit, më tani herë kam qef sendet më spiku më spori për tokë. Nëse smuj për tokë me argumente të qarta, të kapshme, të arsyeshme, shkencore, atëherë i lë anësh. Edhe i meditoj mirë me vëmendje derisa të gjej përgjigje. Edhe nuk ngut na mi dhon kuptim edhe interpretim mitologjik, mi bon sanet mit dhe legjend pa pas nevojë. Po mes miti legjenda ka përfundu. Ka përfundu. E kanë zbiguar në kohën e kaluar me botën për mes miteve legjenda, dhe pas sot miti legjenda ka rënë. Mirë, cili është kuptimi i hadithit? Krejt kollaj mundet që ky hadith e ka kuptimin për disa popuj zullumqar që ndoshta kanë jetuar në kohën e profetit Muhammed që përgatiteshin mi luftu arabët e kohës tina. Edhe profeti Muhammed profetizoi se si arabët do të pushtohen për shembull për i këtyn e popujve. Ah, mirë për arabët, është hapë sa të penda e gjushi, dhe më honë, ka një si ta gjushi, ma gjushi mu përgatit me luftu arabët. Ah, mjëllë për popullin tam Arab që nështë ta unë e kom e vdekë, me nëru jetë, e ata kom i përfshije për shambull luftat e ndryshme që i kanë me i mujtë për shambull je gjyshtë dhe ma gjyshtë. Më gëllë, me njëherë masi që kanë rujet profeti Muhammed, kanë do luftat më dha që i Arab të në shkatruen të luftat dhe kanë humë. Njëna për luftat është shkatru, si që i ka ra Arab dhe i ka shkatru, i ka dëmë luft, kanë qenë më gëllë. Lufta më gëllëve, lufta turqve. Në gjënë turqit i kanë shkatru Arab me luftat e tyre. Në fillim. Ka mundësi profeti Muhammed të thotë, mund e ka përshku një formë, dhe më honë shumë bukur, edhe ka profetizu një formë shumë artistike të bukur gjuhësore, a mirë për Arab, dhe më honë që ju ka afru shere ty në dhe është hapë shere ty në që ka zëmën popet e tjerë, kanë mi së të mu Arab edhe kanë mi dëmëllu, kanë mi shkatru e mirë për ta. Mund dalje aty në prej pendes është metaforë, dhe më honë që alëdën dalin edhe shfaqin e zullumit tyne. Domthon zullumi tyne ka qenë e pa shfaqur, i fshehur edhe ka dalë pendë tash i zullumi tyne prej pendë. Domthon ata kanë dalë prej pendë, ata kanë çpu pendën e tyne, domthon e kanë shfaq zullumin e tyne edhe janë shndruar disha edhe janë shndruar domthon zullumçar. Edhe i kanë bërë dëm njerëzimit. Pra, edhe nësha edhe luftat para kiametit, zotjetin, do të kenë për mosa të tilla të mëdha djegëse shkatruese. Sot e kësaj dite na jemi dëshmitar tashmë të makinerive, të aparaturave, bumeve bërthamore përmes energjisë ndërtojnë armë shkatrimit të mosës, zoti na ruaj.